Bia ju thot tjerëve që ju ka bë shantazh. E kupton ti? Po se më thotë i ka bërë shantazh. Si patëm dy gota këtu t'i cakrojmë. Bia, kur të flasësh për mu, hajde te unë, jo te tjerët. E po pse për bedepin tim? You listen to me, nuk më intereson ti për mu. Tani po. ti po. është zero. Okej. Zero. Ti është zero. Ti vetëm fol, vetëm fol, vetëm fol. Nuk më intereson fare. Çdo gjë ka nis nga zero, sa po thotë shkurtë. Trojt, I don't hear you bro. It's music, it's people here. Po, po, e di, e di. Can I eat in peace, bro? Po, moj, nuk po të shqetësoj unë, vetë u përzive, vetë përmende emrin tim. Mirzite. Jo, s'ka të hash në paçe. S'ka të hash në paçe. Për ti nuk jam. I have my things, bro. Nuk do hash në paçe. Sa ti jesh këtu, s'ka në paçe. I swear in my brother, you, you regret all the love, all the love. Pusho. Pusho. You will regret all the way, all the situata you love. Ha, ha, ha. I will make you cry, you will never recover. Cila situatë që dua? A, domethënë ky ishte kërcënim tani nga ana jote? Do të bëj të qash, nuk do të përmirësohesh asnjëherë. Pse çfarë do bësh ti Bia? Pse çfarë do bësh ti Bia? Që do më bësh mu të qaj, që nuk do të bëhem asnjëherë? As mu s'e mendon fare. Pse, ai është synimi jot me i bo tjerët të qajnë? Ai është synimi jot me i bo tjerët të qajnë që mos mundet përmirësohen asnjëherë? I'm not listening to you, bro. Ai është synimi jot që t'i bësh tjerët të qajnë? Leave me alone, bro. Unë e di I have no nerva po për ti, now. Tani s'kam nerva për ti, Po nuk jam mërziti për ti. Kam një problem tjetër, ti nuk është problem. Po ti po më përmend mua aty. Alba më bëri shantazh. I said for example, I don't understand. Po, you always say, you will say Bia, you will see Bia, bro. Çfarë? You are the only one here that have no balls to po talk avash. Po ti më the mua. Ti më the mua që do më bësh që të qaj edhe du, edhe do të pendohem, domethënë nuk do e rimarr veten asnjëherë nga kjo. Çfarë do bësh ti? Pse fol me mu edhe you don't, you do? Can I talk? What will you do? No, no, no. Çfarë do të bësh? Mi, une. Çfarë do më bësh mua të qaj? Ti nuk është important për mu. Mi, bro, po edhe, ti vetë the. Bro, edhe hate është një sentiment. S'kam sentiment për ti. For, po for another people, I have maybe some hate or something. Edhe pse më thua që do më bësh mua të qaj. Ky është dëshira jote t'i bësh tjerët të qajnë. Pasha Zotin. Ky është synimi jot. Ti bësh tjerët të qajnë. Ti për mu, ti për mu, nuk është importante. If I qaj, nuk mërzitem. For someone in this shtëpia was Ti më the që ti do më bësh mua diçka që unë do qaj aq shumë sa që nuk do e rimarr veten. I don't understand, nuk kuptoj. Jo, ti e kupton shumë mirë. Nuk më intereson fare, nuk kuptoj. Po mirë atëherë. Pse ti vetë the? Pse ti do fol me mua tani? Të bëra pyetje. Pse ti fol? Po ti fole me mua. Okej, çka ke? Po ti fole me mua. Ta bëra pyetje. Çfarë është ajo që ti do më bësh mua të qaj aq shumë sa që nuk do rimarr veten? Can you translate to me what she said? I didn't understand. I swear my brother. What is the thing that you told me you will make me cry that I will not be able to recover? Oh, of course I don't tell you. Nuk jam budale. Trujt Zoti për ti kam surprizë. Ke surprizë? Po. Çfarë surprize paske? Ah, you Ti surprizë mua. Jo vetëm ti. Krejt banoret. Po. Jo vetëm ti. Trujt Zoti. Po jo, e kam kuptu unë atë gjë të ty. If I don't do it here, I will do it outside. E kam kuptu unë atë gjë të ty. Është një surprizë e mirë. You will love it, bro. Qan, mërzitesh, bëhesh, You love it. dhe pastaj, shkon një kthen. Bro, she don't understand. I am Bia Khalifa, Po ti është kush është Ferma Vipi. Bro, bro, you to be famous, you need to go in Ferma to these things as me, I'm not. Çfarë gjërash kam bërë unë? Oh, me, if I get undressed, at least people pay this. Ah, domethënë ti po thua që unë jam zhvesh në femër me dikë tjetër? Nuk e di. Po ti sa po e the? Fol anglisht. Po më qua mu të Ti nuk e di fol anglisht. Ti nuk e di fol anglisht. Po më qua mu të pamoralshme tani diçka. Qa ke moj? Që po marr famë nëpërmjet asaj gjëje. Bro, think about your imaginary boyfriend. Po qa të duhet ty? Po qa të duhet ty jetën time i përjashta? Go with snitch, fute këtë snitch, fute në doma. Snitchi, jo snitchi. Snitchi, për mu është snitch, e, nuk e di fol. E për mu është snitch. Na, go me snitch, për mu është snitch. Edhe çfarë surprize paske ti për mua? Ah, është kurioze. Çfarë problemi është se çka kam po bërë në jetën time që përmendë gjëra të tjera? A ke frikë? Po jo, po të pyes, prandaj them hajde bujrum. Çka ke Mos u mërzite. Mos u mërzite. Unë po them bujrum, hajde thuaj. Nëse kur jam vogël. Ti pse ke frikë? S'kam surprizë për jo, ti. Jo, ke frikë. Jam vogël. Po sa e përmende? What surprise I can have? Jam vogël. Çfarë problemi ke ti për jetën time? Probleme? Po ti është yll bote, ti është më e mira, ti jo, nuk je gabim fare. Jo, mos e rregullo muhabeti si politikane tani, gjitha llafet që i the deri tani. Çfarë të intereson ty me ma përmend mu jetën e jashtme? Unë intereson për ti. Ku din ti për jetën time jashtë? Unë intereson për ti. Ku din ti për jetën time jashtë? Po ti sa po e përmende? Uton shazem. Ku din ti për jetën time jashtë? Bro, bro. Shukar, tani ka ardhur në këtë nivel. Ti janë kosh të tjerëve mos e përmendin jetën jashtë dhe ti më përmend mu jetën jashtë. Listen to me, pasha zotin. Ku din ti për mua? S'kam interes për ti fare. Çfarë din ti? Po pse mi përmend atëherë fjalët? Ma përmende jetën jashtë. Ti çka ke bërë? Më bëre the që do bësh diçka për çaj, sa që nuk do e marr veten. Alo, alo. Ti mendon se kam friku nga ty? Për mua cipër është vetëm Zoti, jo vetëm për unë, jo vetëm për mu. Çfarë? Ti frikë in general, frikë për jeta, frikë për këtë imaginary boyfriend. Eh, do you think he's looking at me? Hajma. Hajma. Hec. Po, Hec. Do me thënë për këtë arsye. Ma e dopt Po. se fjale e dopt. Ata lotë Ma tu e ka dopt se qenë fjale e reale, dopt apo si kanë qenë lotë tu? I don't understand. I refuse to understand you. E po kështu thuje më mirë që you refuse to understand. Pusho. Pusho. Edhe kur ankoheni tjerëve që i përmendni jetën personale, Bra, kam qef për mos shko shtëpi. ti t'ja përmendësh dikujt tjetër jetën personale. Se ti nuk e di se ku prek të tjetri në jetën personale. E po hajde dëgjo këtu. If you do moral to others, if others mention you, your personal private life. Listen, I do what I want. I do what I want. Okay? Po, shumë bukur. Number one. Po. Number two, leave me alone. You don't see I don't want muhabeti Po ti po me ti. përmend mu jetën time personale, nuk ta përmenda unë. Qa I said? Qa I said? Ti më përmende jetën personale. Qa? Ti. Fol, fol, qa? Dy gjëra i the tani. Po pra ti i përmende. Qa përmende? Ti përmende jetën time personale tani. Qa, qa unë tha? Ai bën moral tjerëve që mos e përmendin jetën personale. Qa unë tha? Fol me emrin me subjekt predikat. Po ti e di se çfarë the. Fol me subjekte predikat. Po ti e di se çfarë the. With me is not this trying. Unë nuk jam snitch for myself. I didn't say nothing. Unë jam relax. Ti e di se çfarë the. Unë jam relax. I didn't say nothing. Jeta jote nuk Po është interesant për mua. Ti Ti është pa jeta. Që ti përmendësh njerëzve O vlla, ti është pa jeta. Po unë pa jetë. Ti është pa jeta, po, po, po. Se si pas jetë që kam pa pa jetë? personalitet, pa jeta, ti është vetëm njerëzite. Ti, you know you will never have prime in a good way, nice moment. That's Po. why you do bad to the people. You just so, show your heart. Unë e bëj What keq you do- njerëzve. What you do, it's saying... Unë i bëj një keq njerëzve, ti ma What the you këtë do gjë. is saying, saying everything Unë i bëj about keq you, njerëzve, ti ma not the. about me or him or her or whatever. You are a bad person. You Se smell. bëj keq You njerëzve. smell, bro. Not even my perfume can cover. Bro, Se i bëj ti- keq bro, njerëzve. bro, pusho, ti... Ku të bëra keq ty? Unë jam Më e thuaj, ode ku të parfum bëra ti e keq ode ty? toilete, bro. Pasha zotin. bëra Finish, keq? punto, pe. Pik. Unë jam e ode të bëra parfum keq ti e ty? ode toilet. Ku të bëra keq ty? Mua. Po, po më thua që ti hedh vetës parfum mua tualet, do me thënë unë që nga merr tualeti, si pas teja. Unë jam e ode parfum. Edhe Ti e ti thua- e ode toilet. Ti e ode toilet. Ja, ja, Edhe ja. ti thua tani që përkrah ti vajzat, ku është përkrahja ty për Bia. vajzat tani këtu? Hajma Bia, pusho, s'bën kështu, Bia. pusho, Ku është përkrahja jote për pusho, vajzat këtu? pusho. Bia nuk duhet ashtu me thonë, Bia. Bia nuk duhet ashtu me thonë. Ti, ti je shumë lojtare forte. Mos e, avokati për person. Jo, nuk është avokati Jo. im, thot opinionin e vetë Jo, shkurt. jo, vetëm që të fjallë, jo ti, diçka tjetër. Ti nuk është gabim, okej. Do you want this? Okej, nuk është gabim. Se thoni ti, sikur mendoj përkrah për ti femrat. jote sepse ti je lojtare fort. Pse thua sikur përkrah femrat dhe Pusho, maj, pusho. Jo, jo, s'ken fjallë të mira A asnjë. për, po veç, qa Ta mu përmendi vjen për era parfum, talumës? ty vjen era tualet. A jo? Unë jam ode parfum, ti ode tualet. E të dyjat janë parfum. Jo në llojet parfimit. Okej, okej, kërkoj Njëna falje, është original, se- tjetra është Unë nëse di false gjuhën e ose ta shumë dupe. kallaj muj me keq kuptuar. A dersi në dala? Ja, jo, kjo është shumë e fshehtë. Po veç nuk Je që është e shtuos, unë s'marr sikur vesh gjuhë. Është, nuk e tha për të mirë, po nuk e tha të vjen era tualet. O, jo, Se ode jo, tualet o, i vjen zoti era ma. mirë. Apo, s'koka, jo, jo, s'koka era keqe, koka era mirë. Jo, më tha yf. Shumë i s'koka era menet keqe, që ja. doni. E të mërshme. Kjo e para, e dyta, një më pështyu nga larg, tu ma bëri kështu, e treta preket bëhet, shtyhet, e katërta jo. më përmend mu jetën time personale, që unë jam njeri pa vlera, pa personalitet, pa jetë, edhe përmendi një detaj, dy detaje përmendi t'jetës time këtu. Përmendi si kur unë hy të bëj lakuriq gjëra për të marrë vëmendje. Aja tha ujë tualeti është parfum. E Ja bëri ti yf. Po ujë tualeti A të lutem Toni se tha, okej Jo, për Toni, tha fjali dhe dje llafe parfum. tjera, mos u kapte ajo tani. Po se tha tu dhe kop, ti tjera. u kope. Jo, jo, veç Nuk me u shpjegojnë, se kapa që edhe unë unë ajo. dhe kesh Ishte duke E, shkuar. okej, nice. U tërheka se... Ajo përmendi jetën time private, ofendoi diçka të jeta ime private që është jashtë nga këtu. Ajo përmendi në përgënjeshtër diçka tjetër këtu. Jo. Tha që jam zhvesh shumë për të marrë vëmendje për diçka. Jo, ajo thjesht e Okej. ceku një format tjetër, që e ka Një po format krejt që nuk është e shqiptaria. vërtet, që është gënjeshtër. Ajo e Atë ceku një përmendi. format që ka po një shqiptari, s'është ajo private, Është ku një gjesh? format që është gënjeshtër dhe ajo ma përcolli një format që Po është veç, gënjeshtër. nuk është private, është publik. Një format gënjeshtër. Është, okej, Është unë po një të besoj. format gënjeshtër dhe këtu Po kemi prap se ardhur që prap, të vlerësojmë njëri tjetrin për këtu qa jemi, jo qa kemi bë vende tjera. Tash. Dhe jo të më thot mu që jam pa personal, pasi ma thot atë fjalën pa personalitet, pa jetë dhe pa vlerësim. Eliona sallatën e ki gati, se po dalë, se s'po. Po ajo kur përmendi erën, aj, oj di toilet, që mu, yf, prap. Non stop ofendon për të aroma, për të era. Një stanin. Qarë tash edhe bëjmë këtu sikur për krahin femrat edhe pastaj... Më thot mu do të bëj diçka që të qash, nuk do rimarrësh veten, e kupton ti? Sa s'kam ndodhur. Pa e di që s'bëm dot asnjë gjë, po ideja. Një njeriu që më qëndroi afër, që më qajti, më tregoi edhe familje, më tha ti për mu je person zemre këtu edhe për jashtë, pastaj ti e vetmja për mua këtu, edhe pastaj shkon e keq interpreton mesazhin të tjerë që e kam folur me atë. E më thot mu pa personalitet e pa kështu pa ashtu. Çfarë ore për e për afërsisht mu me konë tash? Se di. Po në, se jo, ta. E keqe se e keqe, a më dim? Toni, kujdes mikrofonin. Në gjumë kujdes. A kena po syzat? Unë s'kam. Së më diktojnë me syza. Jo, las loj me gjithë. Tu pas kanë kuq, se kena i të shumë. E ke yth dje e sot. Kjo non stop unë për me. Nga dhe dje e kom yth. Non stop. Kjo e keq. Shumë është keq, ja. Non stop më përmend gjëra nga jashtë. Edhe gjëra që kam thënë mos përmend, mos fol, se s'din askush asgjë, kjo i përmend. Toni, kujdes mikrofonin. Edhe gjëra që kam thënë mos i përmend se s'din askush asgjë, kjo i përmend. Se fjala don Sa me më lëndu, po nuk ka lidhje me lëndimin, sa thjesht është e drejta ime mos dihet diçka. Nisë më tani kësi, s'lojnë as 2 minuta më knaqë la. Po. Qa kjo? Marshme. Moj, i kam thënë disa herë, nuk duhet përmendësh disa gjëra. Kjo akoma vazhdon, e bën kështu sikur pa vetëdije. Oj, Benita, janë gati? Beni? Që si janë gatshëm njerëzit bëjnë për vëmendje, për famë. Me i përmend tjetri gjëra nga jeta, edhe gjëra që s'dihen.